A ka mundë se më thënë dikohë është? Dëgjoj, dalim të. Dëgjoj që të muarë. Jo, për qëli vërtet, a i kuptonë, e qëka që nuk kam qëpë që furë kuptonë. Qëtësa. Se ti e si puna në mami tatë që kur i do e im si unë do më thënë. E motrës madhe. Se mu më ka ngellë mami. Që kur i do njërës dhe ta fërë zemrës shumë, pas ta fillon dhe shgënjesh për gjëra tjera. Okej. Okay. Nuk ishte vetëm për Gloria, është kjo pjesë... Sa më ka dalë pak në ritmë të brëmbu. Jo, është kjo pjesë... Vërtet, unë e kam diçka që ma ka ndryshuar, e kupton, unë e vërtet marë tabletat për çdo ditë, unë e pa ato tabletat vërtet, e kupton, nuk kam jetë pa ato tabletat. Po që problemi kam, edhe të ndesh një problem atë që të nuk është kostët të punët e me gjithë. E hola në vendin e ka bërë në banjë. I ka ndërë në banjë, thash Valer, do t'i bësh ti për mua, se jam shumë kesh, u që va me duar të shumë. Ideja më tjetër, ku me thotë pëse të përdojshë në vetë. A i kuptom kap kjo, okay. Kjo pjesë që s'kam energji okay, dhe... Okej, ti ta bëj një pyetje on tash ty? Edhe kur tjetër më thot, pa, jemi krejt njëjtë. Okay, po vërtet nuk jemi krejt njëjtë. Okej, okay, më dëgjoj mua pak ty. Se ti e gocë zyra nuk e buta dhaqen. Edhe pse je çiltër shumë dhe e ke zemrën shumë të pastër dhe shumë të parë. Tash ti si mendon? Që... Unë krijohet një shoqëri e sinqertë të brembo? Buçka. Se unë shoqën ti me mbrojë. Mhm. Se që kam brojtur, e se që më kam brojtur. Mhm. Që kam këtu. Mhm. Dhe mu që të kanë thënë? Jo për këtë rast, për klasë për rast në total për gjithë shpinë. Mhm. Se Gloria ndosha ka dashtë në bajdhe autoritetin e krye fermerës edhe të tregojë të drejtë në ato caktimet e punve që mos të duket si ku po mban diku me hatër dhe diku pa hatër. Në kuptam? Mhm. Mund ta ketë bërë për këtë, për pjesën e lojës. Më thonë nuk e gjykojmë do të kjo pjesa. Mhm. Mhm. Por që të kam thënë bëj mend të kemi hyrë në shtëpi. A janë sulëm dot se jam e fundit. Do më na do shtat orë tulet. 1 2 3. Të kam thënë që në fillim shif lojën tënde. Mhm. Po për këtë më vjen natë se dhe gjërat e tua në përgjithësi e kam leju Glorien edhe kam hyrë te lojën e Glorien. Ska lidhje këtu, po të flas në përgjithësi për të tërë lojën. Po. Nuk kem se përcaktojmë individ fare se nuk ka lidhje Gloria. Po. Unë siç kam këtu kam edhe Glorien. Po. Më kupton? Mhm. Kështu që se ti do të shofi çiklojën në vetë tu. Gjëja më e bukur që ke ti këtu brenda është fakti që ti je rritur jashtë. Mm-hmm. Je pa djelëzuar, nuk e djelëzi, por je zjuar një kosisht. Mm-hmm. Se unë e kamë që nuk të shpëton që. Mm-hmm. Por që tërsin që ke brënda, që prapi kënë gjemë otrës madhe, që smajgjë barku, dhe thua ashtu mm-hmm. shablonë si që më ndonë, unë jam pak më rritur, se dikur unë kam që më shablonë se ty. Mm-hmm. Po të shi që jam që më rritur, edhe pjesa e fesë për shumë më ka bërë që për te vetë që jam natyrë që e kam, jam e butë, mm-hmm. më ka bërë që edhe dua të nxjerr të mirën të tjerëve, jo të keqen të tjerëve. Mm-hmm. Dhe gjithmonë kam tentuar me të mirë një herë. Dhe ku janë njerëzit gabim dhe kundrejt meja. Dhe kam tentuar me të mirë, me të mirë. Kur e kam parë që nuk bëhet më, më kupton? Pastaj kam rënë unë kokën siç është e drejta, se duhet të jem e pastër me shpirtin tim rreth parë me ndërgjegjen, edhe me atë të madhin zot lart. Mm-hmm. Ha! Po! Po! Qa tha? Po! One. O, ju, ku e kam lanë? Thanks for letting me know! E kam atje ti krevati im! E ka ke krevati vetore! S'kemi asë qakmak në vetë dhe këshim pini i cigare. Këshu që mos i me gjëra që ma fër zemrës, për çdo gjë, më dëgjove? Mhm, ta kuptoj, po nuk është. Po mirë bëre që qave, që u shfryva se ka nevojë robi dhe unë qava dje. Edhe u bëra si e ka jo ke filmi që dhe nga pusi, Samara e ka? Samara e ka që dhe nga pusi, që është film horror. Samara mi, se ka panier, që dhe nga të flokët rikësha, po flokët shumë, po dhe të vëtë mund da, që më të duhet që po qaj.
Edhe i ka delë në banjë, kësha po këtu, me se shqitja rrugën. Pse e qajte? Vlogët e qeshe. Jo, pse e qajte? Po të ka, fryet një njëri ju, mblidhen gogull gjërat. Po më ndonë familje, më ndonë fëmijët, më ndonë dashurin jash, më ndonë nënën. Po atmosfera këtu është bërë shumë ngarkuar. A kuptam, dhe më dhe të duash mos të dalësh nga vetja dhe të thuash dy fjalë më tepër, nuk ridot sepse ti shikon pa drejtësi këtu brenda. Dhe nuk ridot, nuk mundesh dot për mos i thush. Si bie tresh veten. Unë jam munduar disa personazhe këtu brenda, kam harruar që jam në një loj, siç harroj her pasre që ka dhe kamera, kam harruar që në fund fare vetëm një fiton, su gjithmonë mendoj që çash risk nga Zoti, do bëhet, kështu që ca gjëra janë të caktuara. Në vërtetë. Por mendoj mbi të gjitha që çiltërsia dhe pastërtia e një njeriu, kush e ka gjithmonë, fiton gjithmonë. A dhe kur duan të fusin në vorbulla, në rriete, në kush është i drejtë i pastër gjithmonë fiton. Por duhet të jesh çik i zgjuar, për të kuptuar ca gjëra më tepër. Që unë kam kuptuar pak vonesë, në fillim për shembull nuk ndaja dot ore kush i bën gjërat për lojtu dhe kush a janë në vërtetë. Domethënë kur zihesha Flori me Valerin, i thoshon Florit, ora, e keni me vërtet apo po keni për lojë? Dhe se kuptoja do të kishim me vërtet apo e kishim për lojë tash jam. Kupton që unë të ndërhyja për ti për të shërshuar këto, apo që se ishe për lojë, po i lesa apo sa merren vesh me njëri tjetrin, më kupton? Po marr një shembull, kot. Po që mbas kaq kohë është brenda, në fillim isha çik mbollon tim, po e shijoja. Ku kam filluar të kuptoj se ç'lëvizat tu brenda. Hop. Jam prerë edhe unë dhe jam mërzitur, pse, sa unë pretendoja kur hyra këtu, thash, okej, okay, kam 1, 2, 3, 4, 5 veta që unë i njof nga jashtë. Se unë të njerët kam takuar, por nuk është të njof, ash njerë, e di se ku mund të pak të nga bisat që kemi bërë atërë, se të mbajmë në shumë mirë. Tu të kam njofur dhe më shumë, pas ta edhe të të du fort shumë. E po ta vërë kesh vërënët, kam bështetur që në fillim, kanë thonë është zemrë pasë, ose je vërtet zemrë pasë. Ti je vetë me person këtu që më ka supportu fix, pa hile, zemrë, pa... Po, unë kam supportuar ato që sot për më bëjnë gjëra mas shpinë me zemrë. Jo në mënyrë dretë për drejtë nuk ka... Do të... Se pas taj kalim në nivellet tjera. Kupton? Po më basë shpina, në rogozë. Që kjo është më shumtuar, se është më e bukur drejt për drejt, është më e bukur të lindi debat. Më kupton, lindi debat. Siç bëri ti me Dionisin, kot nga hiçi. U bë pishman? U pajtut, ama nuk u zit më kur, vazhdoi shoqëria. Nështë ato bëjnë hith prit, tre orë qeshin, tre orë zihen thon të fundit. Pastaj kthehen prap gjë hobull miq. Kupton, pastaj prap tre orë të tjera zihen thuaj të fundit. Me çfarë vlerë ka kjo këtu? Më bë karagjoz. Ne s'kemi ardhë bëjmë i aktora këtu. Po. Ne kemi ardhë të tregojmë vetën tonë si jemi në përditshmëri. Jemi të fortë për sfida, oke, okay, fituam. Pse jemi të fortë? Në shtëpinë tonë së cili, u zgjidh halli. Se ta kemi risk. Po jo me dalë, tu kanë dalë pjesa më e madhe nga vetja. Janë të lujt loje dhe shumë njerëz. Ose ndoshta janë dhe vetë vetja? Edhe në jetë edhe fund fare mund thonë që ose e bën për lojën apo. Po s'është asnjë lojë e bukur, pak nëse është shumë të brenda bëvakia është, janë duke bërë namet, ato që janë duke bërë të loja, dhe bëvakia mund gabim. Po. Po kur nuk je gabim kur je vetën tënde. Në fund të ditës. Edhe sidomos kur nuk je të bësh asnjë gabim ose si të bësh asnjë sen keq. Të kam thënë një laf ku kemi qenë ke soba. E mban mend që më pas treja sobën që të thira? Mbaj e vath në vesh ato lafin. Mos ta përsëris më për zëdhën herë. Dhe nuk e pse mërzitesh. Mendoj që Gloria këto i ka bërë se është krefër mere dhe do që të luaj një të ruaj ndoshta dhe një balans të gjithë situatave që mos të duket sikur mbashu që në ngusht me atër vetë. Kupton? Kështu që nuk e pse e merr gjatë kaj shumë afër zemrës. Sëse besoj se ta ketë pasur me vërtet, se pas ta i bje që delë shumë kej që te ka shoqe dhe këtej të... Besoj se asaj nuk i vlen që të dali që vërtet të ka shoqe dhe pas taj së mështu ta kështë përkur për shumë për Elcën këtë gjë. Ska shanca, më botë. Ti këtë jam shoqestime. Bile se tha dhe këmë thot një njerë një lapë, po më lëmë i të flasë e këshu, që edhe nga mënyrë si ma thot njerë dhe mund
Se ma thot që tjerve, po si a bëu re se unë kam shoqe prap. Më thënë, shoqe zemre, do thoshi ku e bërë që zemre për i muaj këtu. Në nga kanë gjithë që në ato buzë, të dyja dhe bashkë, si shim takuar asë njerë. Kupton?